Qoftë lëvduar Jezu Krishti të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku Rruzaren e Shenjtë. Lusim për nder dhe lavdi të të Madhit Zot e të Zojës së Bekuar, për pendesë të mëkateve tona, për shpirtrat e purgatorëve dhe për shpirtrat e miqve dhe bamirësve që kanë kaluar në amshim, si dhe për të gjithë ju, miq dhe bamirës të Radio Marisë kudo që ndodheni. Ia paraqesim Zotit edhe të gjitha nijetet e juaja që keni kërkuar përmes rrjeteve tona sociale. Në emër të Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Besojmë në Hyjin. Atin e Gjithëpushtetshëm, Krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e Tij, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zu për virtyt të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjës Mari, Pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiq e u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të Hyjit, Atit të Gjithëpushtetshëm, andej do të vijë për të gjykuar të gjallët e të vdekurit. Besoj në Shpirtin Shenjt, Kishën e Shenjtë Katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na përsosë dashurinë. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar Nëna e Hyjit. Zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, Na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Meditojmë pesë misteret e lumturisë. Në misterin e parë të lumturisë të mendojmë Ngjalljen e Jezu Krishtit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, Ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar Nëna e Hyjit. Zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im. Na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoji në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata, që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë, të ngjiturit e Jezu Krishtit në qiell. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar Nëna e Hyjit. Zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im. Na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë, Ardhjen e Shpirtit Shenjt mbi apostuj. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë. dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar Nëna e Hyjit. Zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoji në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e katërt të lumturisë të mendojmë, të ngriturit e Marisë Virgjër në qiell me trup e me shpirt. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit lutu për ne mëkatarët tash e në fill të vdekjes sonë Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit lutu për ne mëkatarët tash e në fill të vdekjes sonë Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar Nëna e Hyjit. Zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im. Na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoji në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata, që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e pestë të lumturisë të mendojmë, Kurorëzimin e Marisë Virgjër si mbretreshë të engjëjve dhe të shenjtërve. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mbretëreshë, Nëna e Mëshirës, jeta, ëmbëlsimi e shpresa jonë, të falemi, ty të thërrasim, ne të shkretët, bijtë e Evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, deh pra pajtorja jonë, ata sy të mëshirshëm të tu, silli prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla Virgjra Mari. Amen. Në përmbyllje të kësaj rozareje po lusim edhe një Ati ynë të falemi Mari për shpirtrat e miqve dhe bamirësve të Radio Marisë që kanë kaluar në amshim. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Jepua o Zot pushimin e pasosur. Dhe i shndrit drita e pambaruar. Pushofshi në paqe. Amen. Zoja Cërnagore e Letnicës. Lutu për ne. Shën Nënë Tereza. Lutu për ne. Martirët e Hyjit të lumë që dhanë jetën për Krishtin dhe për fe. Lutuni për ne. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Të dashur dëgjues patët mundësinë që së bashku të lusim Rruzaren e Shenjtë. E lutëm për miqtë dhe bamirësit e Radio Marisë, për shpirtrat e miqve dhe bamirësve që kanë kaluar në amshim, si dhe ia paraqitëm Zotit edhe të gjitha nijetet e juaja. Na ndihmoftë të gjithëve, kudo qofshi, hiri i Zotit qoftë me ju.